Ministri i Mbrojtjes Spiro Vëngu zhvilloi sot një vizitë zyrtare në Prishtinë ku u prit nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Gjatë takimit mes kreut të ekzekutivit të Kosovës dhe ministrit shqiptar të Mbrojtjes Vëngu, u diskutua për forcimin e bashkëpunimit në rrafshin e mbrojtjes, stabilitetin rajonal dhe ndërveprimin e domosdoshëm me aleatët tan për një konsolidim të subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Përmes një postimi në rrjetet sociale, ministri shqiptar i Mbrojtjes u shpreh se gjatë kësaj vizite në Kosovë, u vë theksi tek rëndësia që ka investimi në mjetet dhe kapitalin njerëzor si një kontribut për rritjen e sigurisë kolektive. Kjo është vizita e parë zyrtare jashtë vendit e ministrit të Mbrojtjes Spiro Vëngu që pas marrjes së detyrës në fund të korrikut. Vizita vjen dhe në një moment kur klima mes qeverisë shqiptare dhe asaj të Kosovës nuk është në momentet më të mira.